Ne tani, ne në fakt po shikojmë mundësijat, edhe unë jam me fat, akoma nuk jam në rrugë. Ka njerëz që janë në rrugë, ka njerëz që je po vrisën, si ata 9 persona nga fisën i kështu që janë në vra. Personi një nga ata është me ne aty në salon aty jashtë. Jeta pa asë një, di tani, populli palestinez që janë e brënda, thuaj për ata, në qëfë se do të hivë bomben tani në kokën e ati, nuk do më ndoshë shumë. Thë aman sa më shpetë, sepse jeta që po jetojnë, është më i keqë nga vdekja me po bombë. Duhet për të kaloni 5 minuta në rruga këtu, shukoni njerës që po vuajnë po ecën nuk tjenë uj për të pin uj i kegjë që vetëm bërë smunja, nuk gjenë buk, nuk gjenë asgjë.